Njësia speciale intervenuese policisë së Kosovës do të protestoj përsëri para objekte të qeverisë. Ata kanë vendosur që këtë protesta mbajnë të shtunën e 9-10-orit. Për Klan Kosovën, këtë ka konfirmuar kryetari sindikatës së policisë Imer Zeqiri. Ata do të protestojnë me kërkesat e kaluara ku në theksë shtesa e rrezikshmërisë në punë. Ja më parë, kjo njësi ka zhvilluar takime me kryeministin Albin Kurti, por që nuk është arritur marrëveshje. Ndërkohë, integriteti i Kosovës në arenën ndërkombëtare mund të dëmtohet nga prezenca e shumë parave.